Nisma të pastrojmë Shqipërinë në një ditë, ka nisur nga Tirana për të shkuar drejt qyteteve të tjera të Shqipërisë. Qëllimi është të bashkojnë sa më shumë vullnetar dhe të ndërmarrin aksionet përbashkëta për mbledhjen e mbetjeve dhe pastrimin e territorit. Drejtuesi i kësaj nisme, Ervin Shehaj, tha se 22 nëntori, ku është edhe dita simbolike e një Shqipërie të pastër, aksionet të shndrohen në një shembull të qartë. Ne lançojmë gjithashtu dhe fushatën Green Bus Tour, i cili është një udhtim që do të zhvillohet në gjithë qytetet e Shqipërisë, ku një armatë prej 40 vullnetarësh do të vijë në çdo qytet dhe do bëj prezantimet për sensibilizimin e aksionit nëpër gjimnaze, universitete dhe në qendrat kryesore të qytetit. Autobusi u nis në drejtim të Elbasanit. Bashkia e këtij qyteti u tregua e gatshme për të mbështetur aksionin. Lëvizja po shtetet nga 107 shtete dhe deri tani ka pasur 8 milion vullnetar të aktivizuar, ndërsa numri i vullnetarëve që u bashkojnë kësaj nisme në Shqipëri është mbi 40 veta.